realizimin vertikal. Tim i nga spitali do të rinë dhe e pa të nga shqimë të gjëruar djata. I pëm të në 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 Respekton tabelën vertikale, kini që t'i mua t'i jamë, të në të të mesë që t'i mua. Në që është të nga. Parë pëndalimit është mos respektimi tabelë, dhe t'i rusë, kini t'jafës. Këtë për të kërë të vazhdojë të dëmë gjatë. Gjë marë. Një, një pak, të dëmë në bashkë. Jetë semafori dhe vizet të duar drejt dhe sinjalistik vertikale këtë vetëm drejt. Mm-hmm.